Dy ditë përpara marrjes së vendimit për heqjen e vizave për qytetarët shqiptar, vendimi i cili do të mirret të hënën në takimin e Këshillit të Ministrave të Drejtësisë dhe Ministrave të Mbrojtshëm të Bashkimit Evropian, kryeministri i Shqipërisë zoti Sali Berisha gjatë një tubimi të zhvilluar sot në Shkodër, u shpreh optimist duke vlerësuar këtë si një proces mallor për shqiptarët. Për gëzimin dhe kënaqësinë time në argun e një vendimi madhor historik të Europës për Shqipërinë shqiptar. Vizë e lirë nuk përbën një dhuratë, por përbën një proces në të cilin ne dëshmuëm seriozitetin dhe përkushtimin më të madhë. Kryeministri Berisha tha se lëvizja e lirë drejt Europës erdhi si rrjedhloje reformave në sistemin e gjendjes civile, pasaportave biometrike dhe vendosjes së një sistemi të avancuar në kontrollin e kufive. Sakrificat tona kanë qenë të dhimbshme, të mundimshme, por rruga jonë është rruga e suksesit, rruga e dignitetit, rruga e lirisë. Ne e nisëm këtë rrugë duke qenë jo vite, por shekuj drite, larkë Europës së zhvilluar dhe qytetëruar. Në një harë kohor 20 vjeçar, ne ja dolëm së bashku, Shqipërinë, ta dansojmë në NATO, ne ja dolëm së bashku, të meritojmë në vizitën e lirë në mbarë Europën, ne të sigurt, do ecim në proces të integrimit europianë. Gjatë tubimit të mbajtur sot, pas një numri përorimesh të veprave që përmjësojnë infrastrukturën urbane të qytetit të Shkodrës, kryeministri Berisha nuk foli për dështimin e përpjekjeve të fundit të delegacionit të europarlamentarve për zgjidhjen e krizës politike. Ndërkohë, si pozita ashtu dhe opozita vazhdojnë edhe sot të akuzojnë njëra tjetrën për mbyllje në bunker dhe munges vullneti për zgjidhjen e kësaj krize. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.